Për publik fakti se në krye dhe në fund të kolonës, ka pasur të vendosura kamera që e kanë incizuar të gjithë. Ai në mënyrë jashtëzakonisht frustruese e shpjegon. Thotë kanë ardhur foli anglez, thotë edhe ne kanë marrë kasetat nga... Të tregonin vetëm skenën pas shpërthimit, por jo... Këmë dëgju, se se din, edhe unë vesh këmë dëgju, dikura durin vetë publikisht të thanë, po alla me. Sfidimi testit të ADN-s si prove montuar dhe aktivizimi i shpërthimit me akumulator ishin vetëm njëra moj e icebergu të provave shfajsuse, të cilat mbrojtjes i ra në duar. Oficeri suedes i cili më 2001 e udhëheqte për sjelljen e autobusëve me dëshminë e tij, do ta ndryshonte rrjedhën. Për herë të parë ishte bërë publik fakti se në krye dhe në fund të kolonës ka pasur të vendosura kamera që e kanë incizuar të gjithë udhëtimin, nga Serbia deri në Graçanic dhe Anasjeltas. Kur në japin dokumentacionin për kasisht se dit e incizimeve të cilat i merë fori anglias, ai në mënyrë jashtëzakonisht frustruese e shpjegon se çfarë në vërtet ka ndodhur. Dhe tregojnë, kur në momentin kur ka ndodhur eksplodimi, thotë kanë ardhur foli anglez, thotë edhe ne kanë marrë kasetat nga videot të cilat kemi incizuar, edhe ne kanë thonë se pas të kohë shkurt do t'u akthejmë, për në nevojitet për mi nxjerrë incizimet të cilat kanë ndodhur dhe incizimet. Dhe jo këmi edhe nëse kemi pas hierarkinë e tilë, dhe vëllë, që kemi qenë të obliguar t'ja japim, po zhgënimi i madh ka ardhur momentin kur e kanë kthyer. Kemi vërejtë se është cunguar e shkurtuar video incizimi, janë prej disa sekvenca, edhe kryesoria që ka qenë sekvenca që ka të bëjë me momentin e ndodhjes së eksplodimit. E prori suedes ishte i sigurt se video incizimi nuk është ndërprerë asnjëherë. Pra kamerat kanë incizuar që nga nisja nga Serbia deri në momentin e shpërthimit e madje edhe pas tij. Megjithatë në provat materiale. Pra në CD ishte vetëm momenti i kontrollit të autobusëve duke pritur në kufi. Pjesa kryesore mungonte. Pamjet sipas avokatit tregonin vetëm skenën pas shpërthimit, por jo edhe momentin kritik. E prori suedes kishte deklaruar se ka qenë i tmerruar nga ky fakt, dhe se këtë rast e kishte raportuar në të gjitha strukturat komanduese të KFOR-it. U kriju abindja që prokuroria e humbi betejën ndaj Florime Jupit, por ishte mendim i gabuar. Florime Jupi u shpall fajtor nga shkalla e parë me dënimin kapital 40 vjet burgim. Avokati me 48 vite përvoj pune e sfidoi akt gjykimin. Më 13 mars 2009, paneli i përzier gjykatës supreme, të dënuarin me 40 vjet burgim, e liron nga të gjitha akuzat në mungesë të provave. Shqiptarve, si pandën e mbejtë, pandot, e dinë që për pandot, këmë dëgju, se se dinë, edhe unë vesh këmë dëgju, dikura durin vetë publikisht të thanë, po alla me këna bo, ka që? 23 vjet pas këtij rasti, avokati shpalos dyshime që i ka pasur gjithmonë, mbi ata që qëndrojnë prapa shpërthimit. Ai asnjëherë nuk ka pasur ose ka dyshime, dhe madje e kundërshton ashpër çfarë do pretendimi mbi strukturën organizative të KFOR-it britanik. Por dyshon se mund të ketë pasur individ që mund t'i kenë shërbyer